I shkryetari i kuvendit të Kosovës, Jakup Krasniqi, është bërë gjysh për herë të parë. Djalit e tij Altinit i ka lindur një vajzë. Për lajmin ka njoftuar Gresa, vajza e Jakup Krasniqit. Erdhi në jetë bekimi ynë më i madh. Sot Altini u bë bab, e babi u bë gjysh për herë të parë. Toska jon, gjyshi yt për të cilin ti do të jesh krenare për herë, sot të uroj me të mirat e botës, ka shkruar Gres Krasniqi për mbesën e vetë. Ish zëdhënësi i UÇK-s po vazhdon të mbahet në paraburgim në Hagë, nën akuzat për krime lufte.